Me hirin e Zotit ton Jezu Krisht, do të lexojmë nga dhjata e re tani, jemi nga, do të lexojmë dhe zbulesa e Gjonit, kapitulli 3 dhe paragrafi 7. Zbulesa, kapitulli 3, paragrafi 7, është letra e 6 drejtuar kishës së Filadelfis. Letra e 6. Dhe engjëllit të kishës së Filadelfis shkruaj. Këtë thot i shenjti, i vërteti, ai që ka qelësin e Davidit, ai që hap dhe askush nuk mbyll, dhe mbyll dhe askush nuk hap. Unë njo veprat e tua, ja të vura para një dere të hapur që as njëri nuk mund të mbyll, sepse ke pak forcë dhe e ruaj të fjallën time dhe nuk mohove emrin tim. Ja, unë do të dorëzoj disa nga sinagoga e satanit që quajnë vetën judejnë dhe nuk janë, por gënjenë. Ja, unë do t'i bëj të vinë dhe të bijen për mbys këmbë, për para këmbëve të tua dhe do të njohin se unë të kam dashur. Sepse ruaj të fjallën e durimit tim, edhe unë do të të ruaj ty nga ora e sprovës që do të vinë mbi gjithë botën për të provuar ata që banojnë mbi dhe. Ja, unë vinë shpejt, mbaje fort atë që ke, që të mos të marrë ndokush kurorën tënde. Kush fiton do t'a bëj shtyllë në tempullin e Perëndis tim dhe ai nuk do të dalë më përjashta dhe do të shkruaj mbi të emrin e Perëndis tim dhe emrin e qytetit të Perëndis tim të Jeruzalemit të ri që zbret nga qiejt, nga Perëndia im, nga qielli, nga Perëndia im dhe emrin tim të ri. Kush ka vesh, le të dëgjoj atë që fryma u thot kishave. Dhe engjëllit të kishës në Laodice shkruaj, këtë thot Ameni, dëshmitari besnik dhe i vërtet, fillimi i krijesës të Perëndis. Unë njoh veprat e tua që ti nuk je as i ftoht, as i ngrot. Do të doja të ishe i ftoht ose i ngrot, por mbasi je kështu i vakët dhe as i ftoht e as i ngrot, unë do të të vjell nga goja ime, sepse ti thua unë jam i pasur, u pasurova dhe s'kam nevoj për asgjë, dhe nuk e di se ti je qyqar e miran, i varfër dhe i verbër dhe i zhveshur. Të këshilloj të blesh nga unë artë të kulluar në zjarë, që të bësh i pasur, edhe petka të bardha, që të vishesh dhe të mos duket turpi i lakuriqësi sate, dhe vajos sytë tu me kolir që të shohesh. Unë të gjitha ta që i dua, i qortoj dhe i ndëshkoj, prandaj i zelshëm dhe pendohu. Ja unë që ndroj të dera dhe këtë trokas, nëse dikush dhe gjën zërin tim dhe të hap derin, unë do të hynjë tek ai dhe ai do të haj dark me mua dhe unë me te. Kujt fiton do t'i jap të ullet me mua mbi fronin tim, si kurse dhe unë fitova dhe ulla me atin tim mbi fronin e ti. Kush ka vesh, le të dëgjoj atë që u thot fryma kishave. Amen. Dy njerëz, dy barin të kishavet. Dy mbretër, Jehojakimi dhe Sedekia. Dy barin këtu, bariu i kishës e Filadelfis, dhe bariu i kishës së Laodices. Njeri ka pak forcë, nuk ka të shpresoj askund, nuk mbështetet tek askush, nuk mund të bëj asgjë, nuk din se çfarë duhet të bëj, nuk kupton asgjë. Kurse tjetri, Filadelfis. Filadelfis do të thot, kisha Filadelfis do të thot, dashuri që të duam vëllain tonë. Dhe kjo është shumë serioze, sepse është urdhër i Perëndis. Dhe urdhër i Perëndis thot, të besojmë në atë që ka dërguar birin e tij të vetëm lindurin, Jezu Krishtin, dhe të bindemi urdhërit të Krishtit që thot, duani njëri tjetrin sikur se unë ju kam dashur. Që të doni njëri tjetrin ka dy drejtime. Të duash vëllain tënd, por me dashurin hynore, atërore, që është e derdhur në zemrën
tuaj në përmjet dashuris. Vetëm me këtë loj dashurie mund të duash vëllajnë të në si kur Krishti të ka dashur. Dhe nga që e donë, si kur se Krishti të ka dashur, duhet të luftosh, si kur Krishti bëri për ty, të luftosh pra që të duash edhe vëllajnë të në dhe të bësh të të doj edhe ai ty. Atë pra që bën Krishti. Krishti na zbulon dashurinë e tij dhe me anë të dashurisë të tij na ndihmon dhe na thërret që ta duam edhe ne. Ky është urdhri i Krishtit: duani njëri tjetrin. Dhe këtë urdhër e ka kisha e Filadelfisë. Edhe bariu i saj, i kësaj kishe, në dobësi të plot, pra i pa fort, i pa forc. E përsëris se nuk mund të bëj asgjë, nuk din se çfarë të bëj, dhe nuk kupton. Nuk mund të kuptoj se ç'ndodh. Kurse nga ana tjetër, bariu i kishe se Laodices. Laodice do të thot popull që qeveris. Pra, Laodicea si zonë ishte një vend shumë i pasur, dhe kisha ishte një kish shumë e pasur, dhe bariu vazhdoj nga besimtar i thjesht që ishte, Perëndia e bekoj, i dha edhe shërbes, pra e bëri bari, e vuri në një kish të madhe, që ta drejtoj atë kish, dhe ai një moment e kuptoj në veten e ti se ka forcë të madhe, dhe ka shumë forcë, sepse është bari në një kish shumë të pasur, dhe kështu edhe ai mund të thotë në vërtetësie, mund të thotë se jam i pasur, u pasurova dhe s'kam nevoj për askënd. Dhe angjëlli i Filadelfisë, duke qenë në dobësi të plot të tijen, nuk ka të shpresoj askund tjetër veçse në Krishtin. Por bariu i Laodices ka të shpresoj në kishën e ti të pasur, në vëllezrit e ti të pasur, si rezultat të ketë besim të plot në vetën e ti. Se duke thënë, unë u pasurova, ju kujtojtë se si filloj, kur një moment Zoti e thirri, nga mëkati në të cilin ishte, e më shiroj, e fali. Dhe mbeti besnik, qëndroj besnik në Zotin, e bekoj dhe me të drejt që e bekoj, sepse qëndroj besnik. E forcoj, sepse ishte këmgullës në fjallin e Perëndis. E bëri peshkop në kish, që të interesoj për shpirtat e besimtarëve, i dha pastaj edhe shërbesën e bariut, dhe mësues, me të drejt, ja dha dhe këto. Por tani, futemi në pikën, në gjendjen kritike, edhe të bariut të kishës së Filadelfis, edhe të kishës së Laodices. E përsëris, bariu i Filadelfjes, në dobësi të plot të tijen, shpresa e ti është Zoti. Nuk ka të shpresoj askun tjetër, i varfër. Nuk ka asgjë. Të vetmen që ka, është fjala e Perëndis. Për këtë arsye dhe ruan fjalën e Perëndis. Të vetmen që ka, është se Perëndia që banon në te, sikur se dashuria e përkryer e largon frikën, për këtë arsye, nuk e mohon edhe emrin e Zotit.
I shenjt është njeri, i shenjt është edhe tjetri. Në dobësi të plot njeri dhe në forcë të madhe tjetri. Por tek i dobti, vjen Perëndia me një premtim serioz. Duke i thënë, nga që ke pak forcë, dhe nga kjo, shpresa jote është fjala e Perëndis, për këtë arsye dhe e ruan, dhe shpresa jote është dashuria e Perëndis atë, dhe banon në ty, për këtë arsye dhe nuk ke frikë, dashuria e përkryer largon friken, për këtë arsye, nga që shpreson në fjalën e Perëndis dhe në Perëndin qiellor, unë kam vënë, ose unë vura për para tejet, ose dhash për para tejet, një derë të hapur, një derë bekimi të hapur, të cilën askush nuk mund të mbyllë. Për ty të dobtin, të parën të sishmin, ku s'ke gjë të tërgosh, vura për para tejet, derë bekimi të hapur, ku askush nuk mund të mbyllë. Përse? Jo se ishe i mirë, por nga që kishe pak forcë, shpresa jote ishte vetëm Krishti dhe vetëm Krishti. Vetëm fjala e Perëndis dhe vetëm fjala e Perëndis. Vetëm dashuria e Perëndis atë dhe vetëm dashuria e Perëndis atë. Vetëm forca frymës të shejtë dhe vetëm forca frymës të shejtë. Nuk shpreson as kërkun tjetër. O Zot, na bëj të tillë. Pavarësisht nëse na ka dëncuar Perëndia që të mos kemi asnjë forcë, ku kjo është e mirë, sepse kjo na drejton që të shpresojmë në Zotin, ose të kemi forcë të madhe, ku edhe kjo është e mirë, sepse mund të shpresojmë në Zotin, sepse na ka dhënë arsye, mësim të veçantë. Sepse atë që dën Perëndia edhe e kontrollon, edhe e stërvit, por edhe birin që e pranon, e fishkollon nëse është e nevojshme, e ndëshkon, për çfarë arsyet? Që të jetë shpresa e ti, sepse pas fishkollimit, çfarë pëson? Dobësi e plot. Ja kujtoni pak apostullin Paul. Zbules e madhe, zbules të madhe i dha Zoti dhe rrezikon që të mburret. Rrezikon të fryhet. Perëndia e don, e pranon, do ta fishkolloj në një mënyrë të vështirë me engjëll të Satanit ta godas. Sepse duhet të kuptoj se ka pak forcë për para Perëndis. Dhe kur e kuptoj çfarë tha, jam më i vogli i gjithë të shejtërve të cilët na afton sot Perëndia, jo ta themi, por ta besojmë dhe ta përjetojmë këtë, ta bëjmë mënyrë jetese në jetën tonë frymërore. Dhe në qoftë se apostulli Paul guxon të thotë diçka të tillë, çfarë të them unë apo çfarë thuash ti? Dhe të shohim tjetrin më të madh se veten tonë. Nuk ka, ose nuk është dikush që të jesh më i madh se ai, sepse në qoftë se tek një që është më i vogël dhe ti ndihesh pak më i madh, atëherë kjo do të thotë se nuk je pak forcë. Dhe apostulli Paul në një gjendje të tillë shkoi tek Zoti. Shpresa ime është Zoti, tha. Zot, më çliro nga ky fishkollim që më bën engjëlli Satanit. Shkoi një herë, nuk u përgjigj, nuk mori përgjigje. Për herë të dytë përsëri pa përgjigje. Të tretën herë një përgjigje e pabesueshme. Mos ma kërko më, i thot, sepse ky është hiri im.
fishkullimi në ty i engjëllit të Satanit mbi ty është hiri që bëjën në ty, që të të mbaj të përullur, sepse vetëm në dobësin tënde shfaqet forca ime e përsosur, në dobësin tënde të plot, dhe si do të vinje dobësia e plot, me fishkullimin, sepse i shërptor të cilin e pranoj, dhe këte kuptoj pali. Dhe tha, amen o Zot, jam më i vogël gjithë të shetërve, jam më i vogël të gjithë apostullëve, nuk jam i denjt edhe të quhem apostull. Dhe e di se Perëndia erdhi të shpëtoj mëkatar, nga të cilët i pari jam unë, kush pali. Po, përse? Sepse kisha vazhduar të mburresha. I pari i mëkatarve. Dhe i kujtohet e kaluara e tij, sepse përndiqte kishën e Perëndisë. E kuptoni të dashur vëllezër dhe motra, se e ardhmja, ta them kështu, e ardhmja ime dhe e ardhmja jote, nuk mvaret nga Perëndia, le që mvaret, për mvaret nga ty. Nga ty personalisht, pra nga vetë vetja jote, mvaret e ardhmja jote. Ki kujdes, mos u ndjej kur i fuqishëm. Kujdes, për para ati, për para tjetrit, për para tjetrit më tutje, nuk do të shpresosh tek asnjë njeri që të ndihmoj, kurse më e keqja nga të gjitha është të shpresosh në veten tënde. Unë u pasurova, unë jam i pasur, unë s'kam nevoj për askënd. Dhe tani soli në pozicion të vështirë me këto fjalë të tit, i bekuari, ky bari nga Zoti i kishës së Laodicesë, që Perëndia të ndërhy me fishkollim të madh. Dhe i thot, kështu thua? Kështu mendon? Se ti ja dole, ja arrite, vëllezër dhe motra. Mesazhi i kivisijas është gjithmonë, jo unë, por Zoti. Ti mendon, ti ja dole, dhe mendon si e i pasur, se u pasurove. Në emrin tënd profetizuam, ti profetizove. Në emrin tënd bëm mrekulli të mëdha, ti i bëre. Në emrin tënd dëbuam demonet, ti i dëbove. Shporuni prej meje ti që bën vepruat në paullsi, kurrë s'ju kam njohur. Nëpërmjet duarve të apostujve, Perëndia bën mrekulli dhe madhështi. Nëpërmjet duarve të apostullit Paul, Perëndia bëri mrekullira në Efes. Por edhe vetë Jezusi Nazareas në Gadaren, kur çliroi të demonizuarin dhe e bëri të bekuar, që erdhi në vete pra, dhe Gadarenasit e ndoqen, i demonizuari që ishte përpara, i tha Krishti do të vijë dhunë me ty, dhe i thot, jo, shko tek të tut dhe thua ju se Perëndia çfar bëri në ty. Jo çfar bëra unë, kush? Krishti, i tha. Thua ju të gjithë të afërmve tu se atë që Perëndia bëri në ty. Nuk guxoi vetë Jezu Krishti të thotë se unë e bëra, ai e çliroi. Por e dini, nuk e çliroi ai, por Ati e çliroi. Dhe i demonizuari iku dhe u predikoi të afërmve të tij të gjitha sa Krishti bëri në të. Të dashur vëllezër dhe motra, jo unë, por Zoti në mua. Dhe sekreti i madh që të marrësh vendimet të sakta, që të mos duhet që Perëndia të sjell engjëll të Satanit të të fishkulloj, është unë më pak se një zero. Faraoni më pak se zeroja. Kush është shpëtimtari im? Jezu Krishti. Te kush shpresoj? Në Jezu Krishtin.
dhe mos llogarit gabimet e tua dhe mëkatet e tua. Ne shumë jemi fajtor të gjithë. Askush nuk të tha se je i pa mëkat. Askush nuk të premtoi dhe nuk të zbuloi, nuk të shfaqi se do të jesh i pa mëkat. Por ne shumë jemi mëkatar të gjithë. Por nuk është këtu problemi. As vështirësia. Problemi dhe vështirësia është se ku shpreson. Dhe nëse shpreson në Krishtin, e para që do të bësh është të pendohesh dhe të thërrasësh emrin e tij. Sepse është shkruar, kush thërret emrin e Krishtit, ai do të shpëtohet. Dhe tani vazhdimi i engjëllit të kishës së Laodices, vazhdim tragjik, si Sedekias. Ti thua si e i pasur, u pasurove dhe s'ke nevojë për askënd. Ja dëgjo se që them unë tani, dhe ajo që ka rëndësi, o Zotim, nuk ka rëndësi se çfarë them unë për vetën time, por që thot Krishti për mua. Unë mund të them, çfarë të dua mund të them për vetën time, por nuk ka vlerë. Një gjë ka vlerë, më i vogli i gjithë të shenjtërve. Amen, vëllezër dhe motra. Jo unë, por Zoti. Ti thua se u pasurove, je i pasur dhe s'ke nevojë për askënd, e din se që të them unë, se ti je qyqari, je mjerani, i varfëri, i verbëri dhe i zhveshuri. Dhe dëgjo, të këshilloj të vish të kun, mos shko në kishë, tek ajo kisha e pasur, tek vëllezërit e tu të pasur, mos shko tek vetja jote, as kërkun tjetër, eja tek unë, sepse unë jam ai që mundem të të shes. Çfarë do të thotë të shes? Të më japësh të gjitha në mënyrë që të të t'jap. Çfarë të më japësh të gjitha? Të më japësh shpirtin tënd, jetën tënde, të gjitha të më japësh, i vdekur për mëkatin, i gjallë për Krishtin. Eja tek unë të blesh, sepse vetëm unë mund të të shes arë të pastruar në zjarë, që është fjala e Perëndisë në mënyrë që të pasurohesh. Vetëm unë mund të jap fjalën e Krishtit. As kërkush tjetër, as njeriu, as mësuesi, as drejtuesi, as një tjetër, mos quani askënd mësues apo drejtues tuajnë. Një është mësuesi jonë. Kush? Jezu Krishti, biri i Perëndisë të gjallë. Mos quani askënd atë tuaj, një është ati juaj, ati qelor. Lavdi Perëndis, vetëm ai. Unë pra jam ai që mund të të shes. Thesar të fshehur në arën, në qovë se i shetë të gjitha, dhe unë të t'japë thesarin e fshehur. Dhe kush është ky thesari fshehur? Është ajo që thot, u betova për vetën time, se unë, Zoti, ty, që dëgjon me kujdes fjallën e Perëndis, dhe me besim në fjallën e Perëndis, unë ty kam për të të bekuar, dhe duke të të shumëzuar, kam për të të shumëzuar për një arsye, nga që dëgjon fjallën time. Vetëm për këtë arsye. Dhe vetëm unë mundim të të japë rroba të bardha që të vishesh në mënyrë që të mos duket lakuriçia jote. Dhe vetëm unë mund të vojis sytë tu me vaj të frymës të shenjt, pra me kolir që të shofesh qartë. Dhe mëso se të gjitha ato që unë i dua, i ndëshkoj dhe i qortoj dhe fishkolloj bit të cilët i dua. Dhe dua t'ju kujtoj edhe një tjetër person. Tek historia djalit plankprishës, djalin më të madh, që tha, s'kam thyër as një urdhër tendin, të gjitha sa më ke thënë i kam bërë. I përsosur për para të bashkohorve të mi në shtëpin tende. Nuk jam sikur ai djali yt
lang prishësi që shpenzoi në paullësi pasurinë tënde, ja kujtoni pak priftin. Ja më shiftni pak mua, jam i përsosur, jap të dhjetat, agjeroj, nuk jam si ai targambledhësi i pavleri, i cili as shikimin e ti nuk e ngrinte dot lart, por thoshte duke rrahur gjoksin e ti, ki mëshirë për mua me katarin. Ku shkoi i shfajsuar nga Zoti në shtëpinë e ti, shkoi targambledhësi, kurse fariseu, keqë më keqë. Ku shkoi i shfajsuar në qiell, djali plank prishes dhe ja i vëllai që ishte gjithnjë në shtëpinë atit të tij. Përse shkoi ai në qiell? Sepse tha, nuk jam i denjë të quhem birit për me bëj si një shërbëtor tendin. Shpresa ti ishte të thot, eja dhe unë kam për të të bërë. Nuk shpreson në atë që do t'i japë Perëndia, por shpresoj në hirin dhe në mëshirin e atit të ti që të ketë të ushqehet. Kush është shpresa jote? Zot u bëft vullneti yt si në qiell ashtu dhe në tokë. Jo si kur të dua unë o Zot, por si të dua shti. Shembuj të mrekullueshëm, djali plank prishes, nuk e shofin të hyjë në shtëpinë e atit të tij, nuk e duroj dot, mbas edhe u pendua, mbas edhe jo, por në shkrimin nuk shofim se ç'bëri. Kurse djali plank prishes, i vëllai më i vogël pra, hyri dhe në mënyrë të lavdishëm. E din çfarë do të thotë kjo? Djali i madh tha, po të isha unë, nuk do të hyja në mbretërinë e qiejve. Kurse djali më i riu, plank prishesi, në mënyrë të pasur do të hyja në mbretërinë e qiejve. Nëse thotë se nuk kam forcë, asnjë forcë, si jam i denjtë, as të quhem birit, më bëj si një nga shërbëtorët e tu më të vegjlit. Kini kujdes, rini zgjuar dhe lutuni, të dashur vëllezër dhe motra, që të mos hyni në tundim të krenarisë, në tundim se je dikush diçka më i mirë. Nuk ka rëndësi nëse i shef të tjerët më të mëdhenj, rëndësi ka nëse shef një më poshtë tejet. Askënd. Askënd. Dhe do ta duash sikur Krishti të ka dashur. Dhe tani vjen ai mësimi i bukur i tij. Ja, unë sot qëndroj te dera dhe trokas, thot vëlla dhe motra, tek dera e zemrës tënde, zemrës tënde ty të madhit, të voglit, të riut dhe të moshuarit. Ki kujdes, unë jam tek dera e der, e por tek dera e zemrës tënde. Mos gjiko, mos akuzo, me atë mask që gjikon, me atë mask dhe të gjikoesh. Nga që e ruajt e fjallën e durimit tim, që thot, nuk vënon Zoti, por bën durim për ne që të shpëtohemi. Nuk ardhur akoma Zoti të të marrë, të më marrë, sepse bën durim të shpëtohem. Ska ardhur Zoti akoma të na rëmbej, sepse bën durim që të shpëtohen njerëzit. Unë qëndroj jashtë derës, për para derës tënde, derës e zemrës tënde, vëlla dhe motër dhe trokas. Kush dëgjon zërin tim, ta besoj, ta pranoj, me rezultat të hape derën e zemrës të ti, tek ai dhe vetëm tek ai, në qëse nuk e hap derën, askund nuk futem. Zot, nuk futesh dot me derë të mbyllur. Mundem, por nuk futet. Vetëm qoftë se ja hap ti derën e zemrës tënde me përulje, duke dëshmuar dhe duke thënë se je i pa forcë dhe i pa vlerë. Kush dëgjon zërin tim, beson dhe hap derën e zemrës të ti, unë do të futem tek ai, do të hy, do të ha me të darkë dhe ai do të haj me mua, dhe ai do të jetë fitimtari. Vetëm ai do të jetë fitimtari, do më thënë ai që dëgjon zërin tim dhe hap derën e zemrës ti,
duke ditur se është i pa vlerë dhe i pa forcë. Kush fiton? A ti do t'i japë të ullet me mua në fronin tim, sikur se dhe unë fitova dhe u ulla me atin tim në fronin e ti. Dhe kush është fitorja e Krishtit? Në trajt përëndijet, nuk mendoj se më rëmbyen lavdin që të jetë një me përëndin, dhe ati përëndi e dërgoj në një mision për ulljejet, pra që të bëhet diçka tjetër në mënyrë që të arri të bëhet i njëjt me përëndin. Dhe ky, jo vetën që nuk u keq kuptua, më falni që shprehem kështu, por e pranoj. E për ulli vetën e ti deri në vdekje, deri në vdekje në kryq. Pasi e boshatisi vetën e ti nga lavdia e ti dhe jën nga të qenit përëndi, nuk e boshatisi kur vetën se qeni përëndi, por e boshatisi vetën e ti nga lavdia. Në punën time, kur kisha një vend punën shumë të mirë, isha pronar në punë që isha, erdi përëndia dhe me pyeti, në punën tënde je shërbëtor apo pranar? Dhe thash, Zot jam shërbëtor dhe ndihmon të jem gjithmonë shërbëtor. Shërbëtor t'ju shërbej të gjithëve të këtyre. Në kish, çfarë je? Je shërbëtor apo punëtor? Thuaj, punëtor jam, o Zot, shërbëtor, jo pranar. Dhe puna ime është t'ju shërbej vëllezërve të mi, të mdhenjë dhe të vegjel, të mirë dhe të këqinj. Si më i vogli gjithë të shenjtërve, si më i pakti. E përulli vetën e ti deri në vdekje në kryq. Vetëm për këtë arsye, jo i një anshëm, por në drejtësi Perëndia. Se përulli vetën e ti deri në vdekje në kryq, dhe vetëm për këtë arsye, nga që u bë i mallkuar në kryq të Golgotës, Perëndia i dha atij emër mbi çdo emër, ku përpara atij do gjunjëzohet çdo shpirt, qiellor, toksor dhe nëntoksor, dhe çdo gjuhë do të rrafej atë se është Zot për lavditë Perëndis At. Dhe tani sekreti i madh, dhe këtë se kisha kuptuar. Në rëmbimin e kishës, kur ta shohin Krishtin fytyrë për fytyrë, kemi për të kuptuar se jemi të njëjtë me te, të ngjashëm me te. Trashëgimtar të Perëndis bashkë trashëgimtar me Jezu Krishtin. Do më thënë, që është Jezu Krishti? Është Zot. Dhe çfarë do të jesh edhe ti? Në fund, Triniteti Perëndi do të jetë mbret i mbretërve, pra mbret do të jesh në përjetësi, dhe Zot i Zotërve në përjetësi do të jesh, pra i ngjashëm me Krishtin. Krishti dhendri kurse ti nusja një, sepse i beri të dy i beri një. Dhe cili është kushti? Një është kushti, jo të jesh i mirë, por shpresa jote të jetë Jezu Krishti dhe vetëm ai. Ky është kushti, vëllezër dhe motra, në mënyrë që të marrësh vendime të mira, dhe Zoti, duke të bekuar, të të bekoj gjithmonë dhe të të shumëzoj gjithmonë. Shpresa ime, o Zot, jeti, nuk kam të shpresoj kund tjetër. S'kam të shpresoj askund tjetër, ti e shpresa ime. Jezu Krishti, fjala e Perëndis. Amen.